Të nderuar qytetar, jam sot para jush për të denoncuar mashtrimin e radhës së kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama dhe ministres së shëndetësisë zonjës Manastirliu gjatë para dy ditëve gjatë inaugurimit të rikonstruksionit të godinës së agjencisë kombëtare të kontrollit të barnave dhe pajisjeve mjekësore. Ky mashtrim i hapur në rikonstruksionin e një godine i kryeministrit dhe i ministres është një turp i madh që bën qeveria e rilindjes duke abuzuar dhe gënjur hapur se në Shqipëri nuk bëheshin më parë analizat e barnave dhe pajisjeve mjekësore. Siguria e barnave të nderuar qytetar është shkencë e bazuar në regjistrimin, analizimin dhe monitorimin e sjelljes së tyre në tregun farmaceutik. Nuk është fasad, nuk është plaka, zyra, sala konferencash apo zyrë drejtoresh. Me këtë mashtrim të jashtëzakonshëm që bëri publikisht kryeministri i Shqipërisë dhe ministri i shëndetësisë, duke gënjur hapur qytetarët për një fakt që nuk ekziston, kanë fyer profesionistët e shëndetit, farmacistët, mjekët, laborantët, kimistët, që kanë vite që punojnë me përkushtim dhe ndershmëri në fushën e sigurisë së barnave. Analizimi i barnave në vendin tonë ka filluar që prej vitit 1994, pasi ky laborator u pajis me fondet FAR të Bashkimit Evropian dhe të gjitha aparaturat ishin të reja dhe e gjithë gama e analizimit të gjitha produkteve farmaceutike bëhej në këtë laborator. Në vitin 2009-2010, përsëri me fondet e Komisionit Evropian dhe të Ministrisë së Shëndetësisë, ky laborator u ripajis me pajisje të reja bashkohore dhe të fundit dhe kryheshin të gjitha analizat e barnave në Shqipëri dhe të gjitha barnat që prodhoshin në Shqipëri, por dhe gjitha barnat që vinin nga importi nga vendet e Bashkimit Evropian apo të botës.